Sulejmani kayıp kolluyor. Bravo. Si hipe tük oluyor. Si hipe kolluyor. Si. Ha? Si. Yay forte. Yay forte. Po tani si do të zbresësh? Hajde, po zbritën yay forte. Hajde. Po do ikës? Kujdes, bravo. Bravo, këmën aty. Bravo, këmën tjetër këtë tjetëra. Shif poshtë, shif poshtë, poshtë. Poshtë! Ha! Bravo, vej këmën aty. Avash, avash, avash. Ha! Vej këmën aty, vej këmën, bravo. Bravo. Shumë bukur. Bravo, shumë mirë. Tani hidhu. Bravo. Bravo! Nis Sulejmani Karaja!